Pasë situatës kritike që u paraqit ditën e premte në lidhje me rritjen e nivelit të ujit në lumin e Vjosës, ku kuota arriti në 7.1 metër, situata është përmirësuar disi. Kryetari i njësisë në Novosel, Kanan Shakaj, ka konfirmuar se situata është nën monitorim, ndërsa fatmirësisht prurët janë normale. Aktualisht është vetëm një familje evakuar. Tani në situata në Vjosë ka rënë 40 cm. Fal dhe shirat që nuk ka patur, plus në Tepelen dhe Memale niveli ka rënë, ndjeshëm. Kështu që themi që dhe situatë do të përmirësohet dhe besoj nga mbas dita lumi do të bjerë në 17. Zë këtë gjatë këtu pasaj, ka shqetësime, thonë që qa do bërë, po këtu, po të shqetësoj dhe me më vidi kështu, duke pritur e duke lënë lumin e... Atje s'kisha asnjë shqetësim. Ne jemi banor, jemi rritur, jemi pjestar këtu, do me thënë të kësaj zone, s'ka përse... Niveli i ujit pritet që të jetë drejt normalizimit, por situata mbetet nën monitorim për shkak të rreshjeve të pritshme në ditët në vijim.